në duart e Deshaun Burks që Malcolm Armstead deri në fund me një floater. Edhe njëherë Deshaun Burks. 2 sekunda të ketë deri në fund, Tenton për 3 dhe realizon Deshaun Burks në sekundat e fundit të sulmit, realizon edhe njëherë Pipaj. Kësaj radhe është i saktë Artit Pipaj. Një aksion mjaft të bukur në anën tjetër, asistimi për tek Arnold Janjeva, tek Gilmore bukur. Wayne Arnold realizon një dyrë shot u rrim Zenelaj, do të shkon deri në fund, nuk realizon. Gilmore e merr topin dhe përmirëson me njëherë u rrim Zenelaj. Për Shirko tek Davis, plotësisht i harruar në korner, nuk falë Grant. Tam për 3 realizon Adam Grant. Si shtreshja e 4 cunte. E në anën tjetër vjen përgjigja nga Sina. 23 me 22 me gjitha të gjithçka e barabart, po vazhdon të jetë në 13 që shkore. Si shenja atistimin fantastik të Deshaun Burks në pasimin Armstead, i cili asiston në mënyrë fantastike. Bukur tek Burke, asistim fenomenal, urim se Nilaj. 35 me 36, asistim fenomenal. Në kundërsol nisën Pandi Brizeli me Deshaun Burke. Me ngulitje e përfundon aksionin. Zhiruan pra në mesja pikërish ndaj Pandi Brizelit. Arnold me super ngulitje e përfundon aksionin për nisën Ferrandasit me Shirkon që nga një pozitë vështirë tenton dhe realizon tek Zenelaj. Urim Zenelaj luan një me një me Chris Harris e fiton duelin, cili me që të ka bërë një pasim Davis tek Bashir, i cili Janjeva e kontrolon me gjitha të atop Muhammed Ali Janjeva. Bukur është Adam Grantin, i cili do të shkojnë dhe në vënd blokut. Kopi në duar të urim të Nilaj që gjuan në sekundë Golden Eagle Yulin. Davis shkojnë në bukur dhe në fundë realizon Gilmore dhe dhe në fund nuk arriti me ngulitje të përfundon. Dhe Chris Harris me një dorë pa problem. Kujtja fenomenale ekipit të Golden Eagle Yulit. Urim Zenelaj nuk qëllon nga gjithë më distanca, i përmeshëm Deshaun Burks e merë topin dhe realizon. Marin topin Ferrandasit me njerë në kundër sëmë realizon Christian Davis në asistimin e Valjom. Janjeva të Zenelaj shkandir në fundu, rrim Zenelaj realizan të e tena të rekordën. Atan edhe ndeshja Harris nga përsia 2 minuta i gjysmë dheri në përfundim 55 me 69. Burke rështë qetë, paksa nuk e unë batop e shpëton. Me qëta të Ismaili do të tenton për 2 e qëllan dyshën. Gjela top Arnold nuk e bën këtë, por e bën Grant. Do të shkon vetë dhe në fund realizon dhe Rayshon Davis e merë të upiniset në kundërsojmë Henrik Shirko. Do të shkon dhe në fund realizon, e cila do tjetë e 13 arada. Zivurim se Nelaj me i lartin në kërcim dhe ndesha do të përfundon 64 me 73.